Ditë trisht për deputeten e PS-s. Deputetja socialiste Blerina Gjulameti sot është në ditë zie pasi humbi njeriu në familjes së saj. Motra e kryetares së Partisë Socialiste në Tiranë ka ndruar jetë pas një sëmundje të rëndë. Lajmin e trisht e jep motra tjetër e deputetes, Majlinda Gjulameti, e cila shpreh dhimbjen e thellë për këtë humbje.